Defri Metasani ka një karierë mbi 30 vjeçare si gazetar sporti dhe kryesisht në radio-televizionin shqiptar. Krahas qindra e mirave kronika dhe emisioneve të realizuara, ajo që mbetet dhe që ritransmetohet padyshim ka emrin e dokumentarit televiziv. Madje ai mund të cilësohet ndryshe si njeriu dokumentar në radio-televizionin shqiptar dhe ne e kemi sot në studio për të folur mbi dokumentarin më të fundit, por edhe rrugëtimin e tij në këtë degë të gazetarisë televizive. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studion e RTS 24-s. Përshëndetje Ardila. Kur e keni nisur këtë zhanër dhe kush ka qenë dokumentari juaj i parë? Natyrisht rruga ime e gjatë në këtë institucion, unë e kam thënë gjithmonë që televizioni shqiptar është nëna e gazetarisë në Shqipëri, ka nisur bashkë me udhën time të gazetarit sportiv, e fituar me mund dhe djerës, por që ndihem krenar për këtë rrugëtim, jo vetëm për veten, por për gjithë ata kolegë dhe miq me cilët unë kam punuar dhe vazhdoj të punoj në këtë institucion kaq të rëndësishëm mediatik. Sepse ajo gjëja që unë kam mësuar këtu që në fillim ka qenë që televizioni është një vepër kolektive dhe asnjëri individi nuk mund të bëjë pa grupin, pra është një skuadër. Ndaj unë them gjithmonë që RTS është kampione sepse ka një skuadër të tillë, një skuadër që ka mësuar dhe të tjerët për të bërë pastaj televizionet e tyre. Unë dokumentarin e parë kam nisur 3 vjet pasi fillova këtu. Në 95-ën kam bërë dokumentarin e parë për Farije Hotin, një ikonë e voleybollit të Tiranës dhe voleybollit shqiptar, që për fat keq ndroi jetë pasi u realizua ky dokumentar dhe për fat keq akoma nuk gjendet në arshivën tonë të televizionit sepse natyrisht ato vitet pas 90-s shumë gjëra edhe kanë ikur, nuk është treguar kujdesi i dur për t'i patur pikrisht ato vlera në këtë ekran që është ekrani magjik dhe që shkon shpesh e pluhurin e rresës për t'i sjellë të freskët to figura. Më pas pastaj kalvari është i gjatë, janë mbi 100 figura të gdhendura, por që gjithsesi vetëm në këto 5-6 vitet e fundit janë 40 dokumentare të realizuar për qoftë për monografi, për individ të veçantë, sportistë të veçantë të gjitha fushave, por edhe për klube ose ekipe që kanë bërë një histori apo për një ndeshje, fjala vjen, siç ka qenë një ndeshje që mbetet ta zonë ndeshje e shekullit në vitin 67 me 16 ditor kur Shqipëria barazonte me Gjermaninë duke i shkaktuar tërmetin e parë gjermanëve dhe i skualifikuam nga kampionati evropian i vitit 68. Çfarë emocionesh? Ai natyrisht. Strategu i futbolit është titulli që keni zgjedhur ju për Ilias Çeçën. Pra dokumentar që do të transmetohet nesër në orën 19:30 në RTS Sport dhe pas nesër në RTS 1. Pse ky titull? Kush është kjo figure futbollit? Unë natyrisht që titullin nuk i vendos asnjëherë përpara se të nisë dokumentari. Titulli është gjithmonë finalja ose finishi i një rrugëtimi të bërë për të realizuar një dokumentar që nuk është e lehtë. Sepse dokumentari ndryshe nga një kronik që bëhet sot dhe jepet sot dhe nuk jepet më nesër, dokumentari është një zhanër që jepet gjithmonë, përsëritet, pra nuk i humb vlera edhe pas shumë vitesh. Ndaj them që dokumentari merr vlerë, sepse titullin e ka vendosur publiku, e ka vendosur ata që janë intervistuar, kolegët, shokët e ti, dhe pasi unë kam bërë disa intervista me disa nga personalitetet e futbolit, që ofshin këta futbolist, drejtues, apo gazetar dhe jo vetëm, ajo që më bashkon dhe mua në mendimet e tyre ishte fjala strateg. Pra, se cili nga ata thoshte, Çeço ishte strategaj. Ose tjetëri, Çeço, po ku ndali Çeço? Çeço ishte strateg, ishte një udhëheqës për gjithë ne, ishte i dirigjent. Pra, të gjitha këto gjëra bën që unë ta vendos titullin e bukur, Ilias Çeço, strategu i futbollit shqiptar. Një figurë thjesht, një njeri shumë me potenciale, një njeri që ka bërë mirë jo vetëm për futbollin, por edhe për sportin. Unë kam bërë shumë intervista, qoftë në Lushnjë ku ai ka lindur, në Çamëri, sepse ai është një djalë çam, që familja e tij ka përardhën në Çamë, që për fat keq dihet fati i tyre çfarë ndodhi. Kam bërë intervista në kryeqytet dhe në qytete tjera, sepse Ilias Çeço kishte miq të njohur kudo, pasi ai nuk ishte vetëm një figurë e Lushnjës së Dinamos, sepse tek Dinamo pati 15 vite me radhë, ishte kapiteni i saj, apo kombëtarës, ku luajti 10 ndeshje, por ai ishte një figurë gjithë përfshirëse që e donin gjithë, ne unë kam bërë shumë intervista me shumë personalitete, figurat njohura, të cilët japin dhe vlerësimet e tyre për Ilias Çeçën. Mund të them që për herë të parë në këtë dokumentar, kemi pamje më shumë se çdo dokumentar tjetër, pamje që transmetohen për herë të parë. Janë pamje të ralla, është goli i Çeçës, është 11 metrësh i realizuar, është ndeshja me Ajaxin ku ai është ndeshur dhe ka luajtur për ngjyrat e Tiranës, është historia e bluzave, është historia e këpucëve, ku ai u shfut në ndeshje sepse një koleg i tij nuk i kishte këpucët me gozhda
dhe Çeço mbante këpucët e mira kur ikte jashtë ai blende vetëm këpucën, blende gjëra të tjera. Ka histori shumë të bukur Çeço. Është një prind shumë i mirë, një njerëz që ka bërë edhe humanizëm, ka nderuar qytetin e tij në shumë raste, është gjendur shpesh në spital për smurët. Pra është një figurë jo rastësore, ndaj televizioni shqiptar nuk bën zgjidhje, bën zgjedhje. Kur bën një dokumentar apo kur bën një punë të tillë, do u mendoj që Emilia Çeço ne kemi bërë një zgjedhje, jo thjesht unë si individ, por edhe është sport dhe radio televizioni shqiptar që prodhon dokumentare të tilla për njerëz të tillë. Që natyrisht nuk zën asnjë titull të tillë, sepse Ilias Çeço ka tre titull shumë të rëndësishëm, është mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës, është qytetar nderi nga Bashkia Lushnje, por është edhe legjendë e futbollit shqiptar nga Federata Shqiptare e Futbollit. Aparte emocioneve të bukura që përmendë, sa e vështirë është realizosh një dokumentar? Është e vështirë, Radita, sepse është nuk është lehtë të sjellësh në pak minuta historinë e shumë viteve të një personazhi i cili ka mbi vete shumë trofe, ka fituar titull kupa dhe titull kampion, ka shumë ndeshje me kombëtarën, ka shumë ndeshje në kombëtare që ka luajtur, ka shënuar shumë gola, është një dirigjent i futbollit, një njerëz që gëzon një reputacion të jashtëzakonshëm, është një djalë që e ka filluar 14 vjeç të luajë me ekipin e parë, me ekipin e Lushnjës, 17 vjeç ka luajtur me ekipin kombëtar të Shqipërisë. Pra ai në shpatullat e tij të reja të njoma ka patur barrën e madhe të pushtetit të një kombi, të vendit, pra të pushtetit të futbollit të një kombi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për një individ. Dhe ai është pjekur para kohe. Ndaj ka qenë vështirë normal, por kam pasur edhe fatin që kam bashkëpunuar me njerëz të mrekullueshëm, si vetë Çeço, familja e tij, zonja Makbule Çeço, që është bashkëshortja e tij, por edhe me shumë personazhe, me shumë miq, me shumë dashamirës që kudo ku kemi shkuar, na kanë pritur natyrisht me një dëshirë të jashtëzakonshme dhe mezi prisnin të flisnin për këtë figurë dhe për gjërat që ai bën në jetë, sepse ai bëri gjithmonë gjëra të mira në jetë, si ishte futbollist, si ishte trajner, por edhe si ishte drejtues i klubit, sepse në kohën e tij është bërë klubi i ri Dinamos. Klubi ish klubi se sot nuk është, por klubi i Dinamos pikërisht është bërë në kohën e Ilias Çeçës në 35 vjetorin e klubit të Dinamos. Ju flisni me shumë pasion, por pyetja radhës është për të realizuar një dokumentar është pak e vështirë për gjetjen e sponsorëve. Me gjithë respektin që keni ndaj publikut që ndjek, si a bëni? Televizioni shqiptar, si që e themin e shpesh edhe ndeshit, kur i transmeton falas pa pagesë. Që që edhe të gjithë dokumentarat janë bërë pa asë një loj investimi, është thjesht investimi ynë, profesional, moral, shpirtëror, një investim që ne i bëjmë gjërat me pasion këtu, së bashku me kolegët e mi, që unë natyrisht duha t'i falenderoj, t'i përgëzoj, që janë kolegët më të ngushtë me cilët punoj, sepse unë kam shumë falënderime për të bërë, por ndoshta nuk është vendi. Është një bashkëpunim i gjerë. Është një bashkëpunim me operatorin Agron Hoti, me cilin kam bërë shumicën e këtyre dokumentarëve në këto 5 vitet e fundit, dhe me montazhierin, edhe ai shumë i talentuar është Endri Krasniqi, i cili si duket edhe ja ka marrë dorën shumë mirë këtyre gjërave, sepse edhe montazhi është një art në vete, por edhe kamera është art në vete, siç bën Agroni, edhe pse është një djalë i ri në kuptimin figurativ, por që edhe në vitet që kanë televizion, por si duket përgjithësia dhe dëshira e tij për ta çuar deri në fund atë mision ka bërë që ai të punojë me pjekuri. Pra të dy bashkë ata, së bashku me mua kemi bërë një trinom që bashkë me të tjerët me arshivën e televizionit me shumë me drejtuesit tan të RTS-s, të RTS-s Sportit kemi arritur pra që të bëjmë një mrekulli të tillë për publikun më shumë se sa për ne. Dhe cili është dokumentari i radhës? Natyrisht që kam shumë gjëra në kokë dhe në planet e mia, janë disa dokumentare sepse ne nuk kemi vetëm për futbollin. Unë kam bërë shumë dokumentare dhe për sportet e tjera, si që kam bërë për ish notar, për shumë ndjes pas të Ilir Gjebrea, që kam ndruar jetë peshkaqeni i ujit. Kam bërë për një tjetër notar, mbretja i ujit që ka qenë Suleman Poda, kam bërë për Astrid Grevën, shtëpia ime është basketbolli, sepse ai më shumë se gjysmën e jetës e kishte në fushën e basketbollit. Kam bërë për Shaban Ukën, ujku i rjetës, njeriu që tronditi italianët dhe gjithë të huajt me goditit e ti që bënte. Kam bërë për Butrintin e Sarandës në volejboll, kam bërë për vajzat e Korabit për Shkopis, për vajzat e Përmetit në basketbol, pra pak a shumë televizionin shqiptar ka një shtrirje. Tani kam plan për të bërë për vajzat e Mirditës në volejboll, të Minatorit dikurshëm, sepse për fat mirë janë disa plane, sepse pak a shumë u shoh dhe planet që ka arkiva, sepse në televizion nuk mjafton zëri apo teksti. Televizioni është zë figurë, tekst. Pra janë të gjitha komponentet që çojnë ajo finalja, që është ekrani, i cili natyrisht që pastaj ai të vendos notën, teleshikuesi të vendos notën, sa vlen. Kështu që sikur ka që dashur siç jeni juve për shikuesin prej 30 vitesh. Në fakt unë doja të pyetë përveç dokumentarit,
projekt tjetër me Radio Televizionin Shqiptar? Kam një ide tjetër, duke gjithu tashmë dhe mi kuptimin edhe drejtorit përgjithshëm, që unë dua ta falenderoj zotin Peza dhe gjithë stafin, dua të shtroj edhe një plan që unë kam, një plan ide, pra që kam për një cikl, një foto, një histori, ose flasim me histori. Pra që këta personazhe, të mos mjafton vetëm duke bërë një dokumentar ose disa intervista, por t'jenë dhe në studio. T'jenë në këtë studio, që unë e kam thënë studio kampione, dhe duke që një studio kampione, duhet t'jetë për këta kampion të jetës dhe të sportit. Këta njerëz që shpesh e ishin harruar, dhe ne kemi shkundur pluhurin e arresës, duke i sjellë në ekran dhe duke treguar që nuk ju donim vetëm atëherë, por ju duam dhe tani, sepse ajo që ju bët, vlen shumë, jo vetëm për atë kohë, por dhe për këtë kohë dhe për atë të nesëmën. Sepse atëherë kur i fjalë ishte pasioni, nuk kishte para. Të gjithë ata që un kam intervistuar, Panajot Pano, unë i kam bërë dokumentar, mbreti i futbollit Panajot Pano. Çfarë mori Pano? Asgjë. Pano kishte dy divane të vjetër, si gjithë të tjerët në atë kohë, mori vetëm buzëqeshjen, duartokritjen dhe dashurinë e publikut. Kjo është pasuria e këtyre njerëzve. Ama ne duhet t'i transmetojmë edhe tek brezat e sotëm dhe të nesëm, që mos të harrohen dhe mos të jenë dëshmitar dhe protagonist një kohe, por të jenë të gjithë historisë në sportin shqiptar. Dhe ju vazhdoni po me të njëjtin pasion edhe sot e kësaj dite. Ishte vërtet shumë kënaqësi dëfrim që të kisha këtu në studion e RTS-së së katërt dhe të ishe intervistuar nga unë. Faleminderit Adina, ju dhe stafit të RTS-së së katërt, sepse edhe ndeshjen me Romën, unë kam shëtitur pas kësaj ndeshje, kam lëvizur në shumë rrethe, dhe keni marrë duart rrugitje për gjithë atë transmetim maraton, stafi RTS-së së katërt, Noli dhe gjithë ju që jeni aty, sepse keni bërë një punë të shkëlqyer. Ashtu si pastaj transmetimi i gjithë grupit të radio televizionit me ndeshjen, që natyrisht ashtu siç ishte ndeshja në atë nivel ishte edhe transmetimi që mori notat maksimale. Ndaj mirënjohje të gjithëve. Faleminderit edhe një herë.